Një apë i problemeve të muslimanve në këtë kohë që ta është, e të dinë qëfar problemi për kemë na, nuk pëdim a shto ka Romulakt, a jo. Me flajtë, s'po mujna me flajtë për shti problemi. Tjera ti kena regullu krejtë, që tu i na metë. Veq edhe që të problemës të zgjidhëm na shkumë, a nuk din me marë vëdu, nuk din me marë avdes, nuk din me falë, nuk din me agjeru mirë, nuk din sa do të me thonë zëqatin, nuk din bazët e islamë njerëzit, ama i na koqit veq edhe që të problemë mush me zgjidhë, se spedim a shto ka Romulakta ja. Bindja janë, vëllahu alem, Allahu Azu Gjell nuk dhe ty për këta, musliman. Nëse e vetë dikon që ka folë, sigurët. Nëse folë une për këta, edhe thamë që është qështo, edhe së është qështo, më vetë. Edhe nëse thamë është në ryshi, e së është qështo, ku më vetë une, edhe te, edhe si cilë që folëm. Pse ke thanë? Po në qovë se nuk folëm, sidomos kur pak kem dije, atëre, heshtë Allahem, nuk është kjo problemi jo një muslimanëve sëtë. Unë jam një apër tyne që kam qef çdo problem muslimanëve me rej, me këshyrë, me halakat. Mirë po, jo që kjo është problemi jo. E lusëm Allah në azuzhel me na uzu, gjithmonë ka e drejta.